Prokuroria themelore në Shkup ka përfunduar hetimin për rastin onkologjia dhe ka ngritur 2 aktakuza në gjykatën penale në Shkup. Aktakuza e parë, e cila lidhet me operacionet ekonomike të klinikës, përfshin 2 individ, i pandehuri i parë në cilësinë si drejtor mjekësor dhe i pandehuri i dytë në cilësinë si drejtor organizativ i klinikës. Akuzohen për vepra penale në vazhdim, keqpërdorimi i pozitës dhe autoritetit zyrtar, mashtrim detyrë dhe përvetësim. Shumica e veprave penale janë kryer në periudhën nga viti 2018 deri në vitin 2022 dhe kanë arritur të bëjnë përfitime të konsiderueshme për të tjerët në vlerë prej 2,2 milijarд денарove. Останатите действия кои што им се ставаат на товар на обвинетите се во рамките на многу потешки кривични дела, се работи за кривични дела проневера во службата и кривично дело измама во службата и со оглед дека почнавме со една истрага, завршуваме со 2 истраги за овој предмет. Вториот дел од обвинението, односно второто обвинение е за кривични дела против здравието на луѓето, а кое што директен инпут има од двете вештачења кои што се извршени во Словенија и во Србија. Aktakuza e dytë lidhet me trajtimin e pacientëve dhe e përfshin 4 onkolog, përfshir ish drejtorin, i cili akuzohet për krime të rënda kundër shëndetit të njeriut dhe zvarritje në trajtimin e pacientëve. Со медицинските вештачења е утврдено дека кај 29 пациенти прво обвинетиот применил очигледно неподобен начин на лекување, испротивно на тековните онколошки упатства со отстапување во дозирањето и во фазата на лекување давал лекови од новите генерации на таргет и имунотерапија, со што тешко го нарушил здравјето на пациентите. Во дел од случаите, ова му било возможено од вториот обвинет, кој му ставил на располагање свој факсимил. Krye prokurori Lupço Kocevski tha se me këtë përqohet mesazhet te klinika tjera që të punojnë si duhet, ndërkaq sipas Kocevskit, lënda onkologjia ka thyer besimin e qytetarëve në shëndetësi. Покажуваат дека кај нас состојбите во здравството континуирано се влошувале. Тоа навистина предизвикува недоверба на пациентите во системот на ефикасна здравствена заштита и мора итно да се работи за таа доверба да се врати. Ndërkaq raporti i entit shtetëror të revizionit për vitin 2023 zbulon se në klinikën e hematologjisë nuk janë evidentuar barnat për sëmundje të rralla dhe ato të dhëna si donacion, po ashtu janë konstatuar shkelje në procedurat e prokurimit dhe pagesa jo të rregullta të detyrimeve. Revizioni e ka rekomanduar masa për përmirësimin e gjendjes.